S'kanë si të shprehen. Po pse nuk mund të shprehet një zotri kur ke gjithë bashkëpunëtorët më të afërt, siç e ndërton dhe ti me opinionin tënd. Si ka mundësi që ti s'ke asnjë përgjegjësi politike dhe nuk është thjesht etike më? Dhe kur e shef mbi nga disa Por për zgjidhje, se çfarë mirë thotë Marsidi, kur e shef sekond me sekond. Do shprehen ndërkombëtarët jo, për këtë çështje. Jo, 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 jo. Ndërkombëtarët. Tani më dale, kemi thënë te kriteret, se gjithmonë kemi Po për kriteret po po them. Se kriteret to kanë qenë që marrin një pjesë e politikës. Po them pra. Suporti jonë ndërkombëtar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sistemi. Ore ndërkombëtarët a kanë parime? Kanë. Po. A e mbajnë veten ndryshe hiqen ndryshe i zbatojnë parimet në shtetin e tyre, ndryshe zbatojnë ligjin në shtetin e tyre, ndryshe zbatojnë përgjegjësinë politike qoftë morale në personale në shtetin e tyre, po kur e bëjnë këta, pse errësohen nga Rama? Po Japin dhe çmim, Karl i Madh. Se dia ke ndjekur. Po, sepse që është babai i Europës, ë? E di mo Karli. Çmime. Po nuk e kam për e kam pas për tjetër gjë të madhe. Çmimet janë gjëra simbolike që Rama mund t'i marrë dhe nuk kanë lidhje me gjeopolitikën apo me vendimmarrje politike. Po s'ka lidhje të marrë çmime. Seriozisht e ke tash? Tash sot marrë Nobel Paqe, Nobel Paqe. Ambasadori anglez së shprehur. Po. Ndërkohë që Berishën e shpallën non grata për shkak me të drejtë, se duhet të aplikohen standardet për gjithë njësoj. Për ndryshe pasaj se po për çfarë do shpreh më burrë se s'e kuptoj, ai është kryeministër. E di çfarë është drejtësi? Në detyrë. Si do shprehet një ndërkombëtar? Do ta marrësh përgjigjen apo do të vazhdosh të bësh pyetje? Ka një parim logjik. Po. Që i njëjti kriter ose i njëjti rregull, në mënyrë që deduksioni logjik të jetë i saktë, duhet të aplikohet në çdo situatë. Po, normal, se s'mund të jetë për këta ashtu për të tjerë. Se ti nuk mund thush kur të doj qejfi që po, gjeli i detit fluturon, dhe fluturon me gjithë pllumat e shtegton, dhe kur s'do ty të gjeli i detit, jo më kërcen. Se, po, si ose ka përplasje, po. Tani, ose shprehemi për të gjithë, Po. Edhe aplikohet standardi për të gjithë. Ky Marsidi çfarë po thot? Ai prit një sekond, logjikën e ka, ai logjikën e ka shumë të mirë. Po, nuk funksionon. Problemi është se kur kur ti do t'i bish atij, Në logjikë, ti e sulmon tek parimi i disproporcionalitetit që përdor me dy shtylla të ndryshme. Pra ti thua ke këtë logjikë, po për këtë më e bën sy qorr i vesh shurdh. Kaq e po, thjeshtë. Po, në këtë sens. Këtë po të bën ai. Ti je shumë i saktë. Por po pra dhe ky e ngre këtë parim. Në politikë. Ti ma bën parimin, po këtu e shkel thotë. O Andrej, në politikë nuk funksionon siç duam ne. Pra, ndërkombëtarët, se ne duam ti ti Ora, do të ishte shprehur ambasada amerikane se mas teje vlla. Zero. Që gjithë pjesa më e madhe e kabinetit i ka shkuar. Nuk ka pse shprehet për këtë gjë sepse jo, ai shikon si partner apo Ore, si mund të shprehet, po si mund të shprehet ambasada? Ore, ore, Nëse nuk e di do me thënë, por okej. Do me thënë se si mund të flasi ambasada amerikane. Po pse duhet shprehë ambasada t'i thotë që nëse e mbani Berishën do hani bar demokratëve? Ç'lidhje kishte këtu? Qofse zgjidh që është një diçka që zgjidhet me vullnet, pse këtë duhet ta pranoj unë? Sepse Kur i thotë do hani bar. Ata Rama. Pse s'i thonë me Edi Ramën në va do vidheni? Doni ta mbani, mbani. Nuk kam pse e thonë me Edi Ramën, Edi Rama është kryeministri i vendit, ja them unë dy standardet për shkak se nuk ndodh. E para është që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ndërkombëtarët nuk flasin për çështje të cilat janë të brendshme. Për Sali Berishën ata kanë folur në kontekste të tjera që as ti as unë nuk e dimë dosjen dhe nuk mund të bëjmë të flasim ne në ajër për një gjë që nuk e dimë, se atëherë përdorim të tyre e ka nenin normal 3 vjet është tani se më çmende. O Anri, ne nuk e dimë dosjen po që ka. Po çfarë s'dim është Po nuk e di, tani non grata nuk është hapur, tani ne mund të flasim. Po ç'ti hapi non grata? O vlla, ka një dosje. Ka lidhje me grupet më të fuqishme të gjithë botës. Ore mund ta ketë nëse s'po e bëj për të mbrojtur Berishën, ne po flasim. Jo, jo, po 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 prandaj po them pra se këtu ma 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 nxjerr, unë jam me ty gjithë po kohës, se ti e di shumë mirë. Po prit mor burr. Sa po the Berisha ne nuk e dim që kam dosje, ti tani po i hedh kësaj gjës që ti thua unë kam parime dhe nuk e bëj, sa po i hodhe ngjyrime. Po, lere ça është, nuk po flasim, lere ça mund të jetë. Unë po a the flasim ça është. Valla, në shtetet një sekond. Dosja që është më shpërdorim detyre për rastin po një e dosjes Partizani, po s'ka tjetër. Po, po nuk është shpallur non grata Berisha për çështjen po, Partizani. Po ç'rëndësi ka mor vlla, ku është ku është fakti penal sot? Po një sekond më po politikisht. Ata kanë kanë tjetër metodologji se si funksionon non grata, mor burrë, si e marrin Emini e thjesht zonin si e dojmë, si ta duam ne. Po kë ka dënuar Amerika me non Po ja grata? hoqën Dodikut më burrë. Si hoqën Dodikut non gratën, i hoqën sanksionet ekonomike Po, nga thesari i shtetit. Po, mirë, një ndalesë. Po tani jo, nuk është njësoj. Jo, jo, s'janë njësoj. Nuk është njësoj tani se kështu i bie që të gënjejmë njëri tjetrin, Po, dhe kështu jo, nuk po, diskutohet. Jo, s'është Të paktën njësoj. mes njëri tjetrit. Departamenti i Thesarit me Tani Departamentin amë e Shtetit tani janë tani tjera se ha gjëra. flasim Ore mal, kur flasim për një Ah, vend o, që jep amnisti për vepra Berisha penale, vlla është burri që nuk më i i ke mirë, kryer- amerikanët i kanë rënë më qafë, Jo. ata duhet Jo. i bien dhe Ramës S'jam dakord që me të. Berisha dhe Rama të S'jam kenë një dakord me të. barazi. S'jam Ti dakord. mund të thuash Marsit që pse në këtë situatë, që është një situatë leshi që Edi Rama është i korruptuar, që është Partia Socialiste e gjitha pas hekurave, Berisha nuk proteston. Këtë thuaj ti dhe na i shpjego. Qëndron absolutisht edhe kjo. Këtë na thuaj. Tani Po, ata duhet ishin shesh, dilnin protestonin te Veliaj, turpi i botës. Dakord, ja. Niseshin për te Rama, përfundonin te Veliaj. Ja ta kthej Dhe nuk përgjigjen. vini kurrë, domethënë, Shumë e dy bukur. vite ca nuk protestuan, nuk tha një fjalë për Edi Ramën. U morën me Veliajn, a thua ti se Veliaj kishte fatet e Shqipërisë në dorë, edhe për Ballukun ça po thon ata? Ja ta them unë. pra. Apo Po, dakord, apo atë tjetër pse se thua ti Po, që unë s'jam deputet. zëdhënës i së Ore, drejtës, jo nuk më jo, them. ti nuk je zëdhënës, ti je zëdhënës i të vërtetës, unë prandaj drejtohem se ti i Po, referohesh shumë vetëm bukur. vërtetës. Edhe ti po ashtu. Dhe jo, Dhe ja po aplikon unë nga ty e parimet. kam kopjuar Po, këtë gjë, se normale. unë mësoj nga ty. Po, bravo. Dhe në këtë Ah. kontekst, të them vetëm kaq. Jepi. Pse s'thua ti që Se deputet ta Partisë marrim. Demokratike Aha. dilnin dhe me regjistër denonconin Veliaj. Nuk e pe kurrë që ata të flisin për Ballukun. Ta jap përgjigjen tash. Thuaj tani se si edhe Veliaj edhe Balluku kishin deputet të tyre apo në Ore, punë a bën deputet pyetje? brenda Partisë Sa pyetje do Demokratike. bësh që ti Edhe di? ç'a bënte Pesë pyetje, sa Berisha? pyetje ke, më? Kaq, jo ti kthe përgjigjen asaj, të lëri pyetjet. Po e unë do mia. kthej përgjigjen ashtu se e kuptoj unë, unë do kthej përgjigjen atë. Unë them që ti. kthej përgjigjen e asaj, unë nuk thash kthe Po them përgjigjen edhe që je. dua unë. Unë nuk bëj pjesë, nuk bëj pjesë tek njerëzit që mendoj që ekuacioni politik barazohet, po thanë dhe për Ramën, njëjtën gjë që i bën Berishës. Pa të shpallni Ramën non grata dhe unë jam i kënaqur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jo, s'jam dakord me këtë. As nuk jam nga ata që pretendoj që Edi Rama të rrëzohet se do shprehë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por po them, kur ti pretendon që ruajtja e konstitucionalizmit, ruajtja e legjitimitetit politik, garantimi i respektimit të ligjit dhe të pavarësisë së institucioneve.